zgjedhjet e përgjithshme lokale të një tetorit ndryshojnë datën e zhvillimit të javës së tretë të futbollit, që nuk do të zhvillohet ditën e shtunë më 30 shtator, siç ishte data e kalendarit, por ditën e njëjtë më 28 shtator sipas vendimit të posaçëm që ka marrë Federata Shqiptare e Futbollit. Në javën e tretë, Apollonia do të luajë me Tiranën, Skënderbeu Vllaznia, Lushnja Shqiponia, Bylis Shkumbini, Beslidhja Abdesa, Tomori Teuta dhe në kryeqytet ndeshja më e rëndësishme Dinamo Flamurdhari. Siç dihet, pas dy javëve të para kujtojnë dy skuadrat kryeqytetase, Tirana dhe Dinamo, me nga 6 pikë secila.